Përshëndetje nxënës të dashur, mirë se po takohemi. Unë jam mësuesja Melda Baruti dhe bashkë me ju do të zhvillojmë një tekst në librat e leximit. Teksti na quhet Pse ka mbetur dielli pa martuar? Ju lutem, hapni librat në faqen 176 tek libri i leximit. Më së fundi, edhe dielli u fejua. Lajmi i bujshëm u përhap me shpejtësi te e mban, sepse njerëzit prej vitesh kishin pritur të mësonin se cilën vajzë do ta merrte djali më i pashëm i botës. Kur mësuan se e fejuara që hëna, të gjithë e pranuan se çift më të zgjedhur, as që mund të gjendi në faqet e dheut. Prindërit e djelit kishin thënë se do të bënin një dasmë aq të madhe për djalin e tyre të vetëm, sa nuk ishte parë në ata. Njerëzit domosdo u gëzuan, nga do e ku do fliti veç se për dasmën, sidomos të rinjëve nuk po u priti sa të vinte ajo ditë që të dëfrenin, të hanin e të pinin, të këndonin e të valzonin sa të mbanin gjunjet. Vetëm një plak, në hijen e një rapi, ndërsa fshihte djersët me shami, nisi të fliste me shqetësim. Të marrë janë ata që i gëzohen kësaj martese edhe së keqes që do të sjellë. Mos që dehur gjaninja apo i kishte rjedhur mendja nga pleqëria? Të marrë janë ata që i gëzohen kësaj martese edhe të keqes që do të sjellë. Gjanini, pas ke shkalluar apo nuk të mbajnë më këmbët, deri sa as dasmat nuk të gëzojnë, e qortojnë një ajri. Dasmat më pëlqejnë, kurse kjo martes jo. Njëri djel e tjetra hëna, a mund të gjendet lidhje bashkëshortore më e spikatur? A keni menduar ndonjëherë ju rinia, se që fëmijë do të dalin nga ky çift, i pyet i plaku. Dihet mirë filli, dihet e tjerë, ju përgjigjen një nga një të rindë. He, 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 po jam tamam aty, e ka të keqen kjo martes. Tash, vetëm një djel kemi dhe me zi e durojmë se na shkojnë djersët pal, pal, vërejti ai. Pa me ndoni që do të bëhet pas disa vjetësh kur në qjellë të jenë një 5-6 djej, ca të vegjel e ca të mëdhen, që të sillen mbi kokë gjithë ditën e ditës. A ka njeri që do të duroj atë zhegje për vlim? Do të shkrihemi si dylli, nuk do të dim ku të fusim kokën, do të zhuritemi krejt. Vetëm të përfytyrosh qjellën me 4-5 djej, në çdo cep të ti të zënë dridhmat kur e mendon. Më nxyrë vërtet, si që e mundur të gëzoheshin asaj martese, sa të trash pas këshin qenë, të argëtoheshin një mbrëmje dhe pastaj të vuanin tër jetën? Jo, dielli nuk duhej të martohej kurse si, ajo fejes duhej prishur sa më shpejt. Që atë mbrëmje shkuan të nëna e djelit dhe i thanë se nusja e tyre që vajzë do shpuar, se fustanet i vishte vetëm një dit dhe të nesër me një flak të tutje, mbasit të nesër me një vinin të ngushta ose të gjera. Nëna e djelit, si kur nace që ishte, u zemërua kur e dëgjoi se nusja e tyre donë të 30 fustane në muaj, prandaj, e prishi fejesën me njëherë. Që atëherë, dielli del ditën në qjellë, kurse hëna natën, nga turpi që e laj fejuari. Tani e përfunduam tekstin, po besoj se edhe ju më keni përcjellur me vëmendje. A të bisedojmë pak për tekstin? Në këtë tekst,
Naum prifti rrëfen për trupat qiellor, diellin dhe hënën, si kur të ishin njerës. Kjo flet jo vetëm për fantazin krijuese të autorit, por edhe për mënyrën se si e kanë shpjeguar botën të parët tanë, para se të zhvillohi shkenca. Pra, të parët tanë, diellin, hënën, apo edhe gjëra tjera kanë parë si kur njerës dhe kanë shpjeguar në këtë mënyrë shkencën. Të mësojmë pak më shumë. Miti. Çfarë po mendoni? A keni dëgjuar më herët për mitin? Tani do të shohim. Popujt e lashtë u përpoqën të shpjegonin në mënyrën e vetë dukurit e ndryshme të natyres. Ata çdo gjë e shihnin si të gjallë dhe të ngjashme me vetë veten, pra me njeriun. Këto krijime quhen mite. Janë të njohura mitet greke, mitet latine, po edhe të parët e shqiptarve kanë krijuar rrëfime të tilla. Kurse nxënës të dashur, unë në lidhje me tekstin, tani do t'je bëj disa pyetje. Çfarë po mendoni? Çka ndodhi me diellin dhe me hënën? Kush u shqetësua nga lajmi për martesën e tyre? Si u pengua martesa e diellit me hënën? Tani e lexuam tekstin, biseduam për tekstin, kuptuam edhe çka është miti. Nxënës të dashur, ju përditur shtëpije, keni disa pyetje për të cilat duhet të përgjigjeni. Çka ndodhi me diellin dhe me hënën? Kush u shqetësua nga lajmi për martesën e tyre? Si u pengua martesa e diellit me hënën? Pse hëna fshihet nga dielli? Pse fjalët diell dhe hën janë shkruar me shkronjë të madhe? Krahasoni ato që keni mësuar në lëndën njeriu dhe natyra për diellin dhe për hënën me përmbajtjen e këtij teksti. Këto janë pyetjet që unë kam për ju. Nëse e keni harruar pyetjet, pyetjet mund të gjeni edhe në librin e leximit në faqen 177. Ju për detyrë keni që të përgjigjeni pyetjeve dhe të dërgoni tek mësueset tuaja. Nxënës të dashur, faleminderit për vëmendjen. Miru pafshim deri në orën e dhallës.